Përveç vëllait të Liridona Ademaj, Leonard Ademaj ka folur sot për ne ekskluzivisht edhe kushëriri i Liridonës. Ai ka treguar që nga fillimi mënyrën se si është njohur me ngjarje, madje ka treguar edhe për mediat sepse filluan të dyshojnë tek Nai Murseli. Fillimisht ngjarjen e ka marr vesh pikërisht nga familjarët tan, ku Nai Murseli ishte duke shpjeguar, duke treguar edhe një herë me detaje se si kishte ndodhur e gjithë ngjarje. Ai tregon se grabicit na ndaluan dhe na plaçkitën. Deri këtu ishte shumë e besueshme, sepse mund të ndodhë një psikopat të ndaloj me një pistolet dhe revolve të bëjë rolin e heroit për të vrarë për të marrë ato pak para që ti mund të kesh me vete. Por pjesa tjetër kur Nai Murseli tregonte se un arrita të shpëtoja në mënyrën më të çuditshme të mundshme, duke marrë dy djemt në krah dhe duke u larguar menjëherë pas një gërvishtje me telefonin në xhep, me para në xhep. Kjo është diçka të cilën ne na bëri të dyshojmë se si çfarë grabit sipas ka qenë ai i cili nuk paska dashur lek, dhe se si mundet një burr të lër gruan e tij dhe të ketë mundësi të marrë vetëm djemt për të shpëtuar. Dhe nëse një grabitës është aty, atëherë ai nuk do të lër dëshmitar. Pra pak për e sigur do të kishtë lënduar të gjithë familje. Por, kur Nai Murseli vjen pa asë një gërvishtje dhe djem të tyre, të cilëve të regonin gjarje e të që kishin parë me sy dhe të treguar nga babai tyre që nënën e harruam në makinë, pa diskutim që na bëri të dyshem shumë. Ne duam drejtësi dhe vetëm drejtësi për Liridonën në shprehur ai.